Naila Osaj, një mbes e Ismetit, vjen me seun për dajen tim. Naila Osaj. Është një dhimbje shumë e madhe të shikosh që para syve të mi që ndroni shtrirë në varë daja imi respektuar dhe i dashur. Ti na humbe, nuk u ktheve më, por ta dish daja imi dashur se humbja jote ka humbur një pjesë të zemrës ime. Çdo mëngjes shohem duke menduar që pa qenë ëndër, por pas ka qenë një realitet. Kam ardhur sot këtu që të përkullem dhe me veti kam sill lule me shajnë respekti dhe ndërimi daja e mi dashur, por edhe të të recitoj një poezi për njëri unë tonë me të dashur e të parruar. Për dajen tim, me mollë me lotë në sy, vëllëzër, motra, një për mbesa shajnë për ty, të kujtojmë se arrojmë kun, të kemi pasur gjithë shka e me ty jemi mbur, vdekja jote e shërënd, shumë për ty për shajnë të tonë, të kujtojmë një për mbesa, se shumë nga ke bërë të mira, e nga ke lëmë presa, shkove i rije dhe fasisht, zgëzove me shumë jetën fatkecisht, ti na i vrave zemra tona, vdekja jote mërzije jona, me malë po të kujtoj, vetëm forë të kërkoj, me shfaqe si imazh, sa erë që ndroj, edhe këtu, në përmendore fotografin kur shikoj, jo s'mundem për të pësoj, që dhe u ty të mbuloj. I shkrova këtë vargjën për ty, kur mendoj që ti sjeton, me jetojnë këta dësy. Me duke tjeta fare pa kuptim, me duke tjeta e kod pa ty o daja em.